Forcat e KFOR-it arrestuan në kufirin mes Maqedonisë dhe Kosovës Nevzat Halilin, kryetari i parë i Partisë Shqiptare për Prosperitet Demokratik në Maqedoni. Gjatë konfliktit në Maqedoni në vitin 2001 mes forcave qeveritare dhe ushtrisë shtrimtare kombëtare, Halili ishte i vetmi deputet me kombësi shqiptare në Parlamentin Maqedonas që dorëzoi mandatin e tij për t'u bashkuar trupave të UÇK-s në Tetovë dhe malësitë e saj. Pak ditë më parë, Ministria e Punëve të Brendshme Maqedonase deklaroi se ka informacione të sigurta për formimin e një grupi të ri shqiptar i quajtur Armata Republikane Shqiptare Ilirida, e cila sipas kësaj ministrie kishte si qëllim destabilizimin e situatës në Maqedoni gjatë zgjedhjeve të 15 shtatorit. Nevzat Halili konsiderohet nga Ministria e Brendshme Maqedonasë si udhëheqës i Armatës Republikane Shqiptare Ilirida, por asnjë nga zyrtarët e lartë të KFOR-it dhe UNIK-ut në Kosovë nuk e kanë konfirmuar ekzistencën e këtij grupi. Sipas kryeadministratorit Mikael Shtajni, një grup i tillë nuk ekzistonte, por ai pranoi se gjithmonë ka individë të papërgjegjshëm të cilët kërkojnë destabilizim të situatës. Ky arrestim, i cili vjen në përvjetorin e nënshkrimit të marrëveshjes së Ohrit që i dha fund konfliktit në Maqedoni, është pjesë e një sër arrestimesh nga KFOR-i dhe policia UNIK-ut. Ndërkohë, dy muaj më parë, Departamenti Amerikan i Shtetit publikon një raport në të cilin, ndër të tjera, publikoi vendimin e qeverisë për bllokimin e asedeve të tre personave të tjerë: Gafur Adili, Kastriot Haxhirexha dhe Nevzat Halili. Ky vendim vjen në kuadër të urdhrit ekzekutiv të presidentit amerikan George Bush me numër 13219 për bllokimin e asedeve të personave të dyshuar se kërcënojnë përpjekjet e ndërkombëtarëve për stabilitet në Ballkanin Perëndimor.